nu că zice că așa un kërkes a pune në Ecuador ose ato që ekipet latine, domethënë, kjo është një pjesë e jetës e historisë, do të thotë që këtu ka shumë emigrim faktikisht, është pra. Shumë e drejtë. Un prapë jam me ty që lojtarët që do të luajnë do të përshtatet me mentalitetin gjerman faktikisht. Edhe për këtë gjë Mikael po të marrim edhe këtë dire që ka qenë një lojtar tipik, po themi mesfushor që ka qenë shumë punëtor, i disiplinuar me të gjitha. Ai ishte babajën dhe nënën e tij ka pasur nga Tunezia. Pikërisht. Do bëj shkretin, do thotë tash shkoj më për Tunezin ose këtu e ka gjetë veten, ka bërë shkollë, ka lind, i ka bërë gjitha, ka bërë. Jo, problemi është Lala, nuk u intereson më gjermanëve futbolli, nuk u intereson të kenë akademitë tyre, apo si është, ata marrin talentet edhe luajnë sigurt. Jan dominancë në mosha të reja. Po, e vetëm. Unë mendoj që dhe kjo është një pjesë tjetër, pjesë e mirëqenjes. Ata që janë më të varfër rrezikojnë më shumë ose po themi i përshtatën më tepër futbollit sesa pjesa tjetër e Gjermanisë. Faktikisht Gjermania në tërësi nga liga e parë, Bundesliga deri në ligën e fundit, 12 liga sa mund të ketë Gjermania, mund të jenë gati 7-8 milion futbollistë regjistruar. Domethënë, nuk është kjo pjesa. Pjesa tjetër pastaj edhe herë, ata që dunë më shumë, ose që vojnë më shumë, rizikojnë më shumë. Natyrisht që unë jam me Rüdiger, me sillet e ati, si lojtar, nuk jam edhe unë dakord. Edhe ke Real Madridi nuk sillet një, e se shë përmendimin ti me shi lojtar, po themi që bën polemika, sillet e jotë. Po nuk ka lidhje fare me Gjermaninë ai. Mënyra se ai sillet në fush nuk ka lidhje fare me Gjermaninë. Po, Gjermani nuk flet. Ai është një individ e vërtetësh. Domethënë, te këtu jam dhe omi, do të ai nuk simbolizon gjithë Gjermaninë, sepse tani Gjermani është gjithë. Ever. Mirë. Tani kam edhe një pyetje të fundit. A ke gjetë bileta për ndeshje, a do shkosh ta shohësh kontarës? Ka federata i ka biletat e veta, po ja ka dhënë Lalës apo jo? Po s'e ka dhënë Lalës, ja zëk. Deri tashi s'kam asnjë biletë, do filloj punë si steward. Do gjesh një mënyrë për ta parë ndeshjen. Jam gati të të bashkohem nëse ka një zgjidhje të tillë. Kemi gjetë një emigrant të ri që gati. Gati që sot. Jo, i thash përpara Enrico do të vinë në Gjermani se me mentalitetin që ka i përshtatet Gjermanisë. Do ishte për shumë shpejt. Po ky është rritur në Vlorë valla me diell. Çfarë do bëjë Gjermania atje me shi? Shkrihet shpejt. Vetëm italianët i kanë nat ata vlonjatë. Do ma lësh studion bosh Lala dhe këtë që mezi po e mbaj. Falenderoj shumë që ishe sot. Mbaj se shini. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Turoj suksese edhe ty në këtë vit të ri, një vit të mbar.